Përshëndetje dashur miq të emisionit Avantazh. Do të jemi përsëri sot në këtë mbrëmje, këtë shtunë, në këtë emision për të folur për një tjetër temë mbi dijet e lashtësisë. Dihet që lashtësia jonë vete në thellësi të kohërave që ende nuk dihen me saktësi, por që këto dije brez pas brez janë trashëguar. Dhe një prej trashëgimtarëve të këtyre dijeve janë edhe dijet e Vedave, siç quhen, apo dijet e indianëve të lashtë, të cilët na përcjellin edhe sot këto dije përmes dietarëve të ndryshëm apo përmes astrologëve edhe njerëzve të ndritur të Indisë. Ne sot kemi zgjedhur të ftojmë në emision zotin Prashant TriVedi, që është një studiues i Vedave, një mjeshtër i Vedave, dhe zonjën Afërdita Zaja, studiuesen e cila është e apasionuar pas dijeve të lashtësisë, gjithashtu edhe pas dijeve të Vedave. Mirëmbrëma dhe mirë se erdhët në emision, të nderuar. Përshëndetje Aristotel. Përshëndetje. Nderim. Kemi nderin sot, kemi edhe zotin Prashant TriVedi në emision. Ju do të na bëni përkthyesin sigurisht, sepse Prashanti do të komunikojë në anglisht, kështu që do të fillojmë pa mburko me pyetjet. A mund të na sqaroj, zoti Prashant, se si lidhet gjuha inore me zotin, kush e krijoi gjuhën sipas diturisë së Vedave, që me njohurit që di Prashanti, domethënë. Mund t'ja shpjegoni. Shumë bukur Aristotel, pyetje, mjaft e mirë. P, welcome here in this show, Girocastra. Yes. Aristotle has a question for you, if it is okay. Can you explain how it is connected, the language, divine or God, who created the language? Right. You know, the Vedic, Okay. what the Vedic Okay. says. Okay. The thing is that when this universe is created, which is called Brahman in Sanskrit, it is created on the basis of energy, frequency, vibration, okay, which is sound. Okay, they call it sound, like the energy, frequency, vibration. Like in the West, you know, like there's thing called word makes the word, right? So Yes. in the same way, like Vedic, which is a Vedic concept only, where Brahma, the creator, had certain sonics, sound codes, using which this whole universe got created. Now those sound codes are called Ved nouns, Ved, the Vedas, the nouns or the Vedas, but they're the Veds. So sound is basically creation. So all creation is actually sound. So that is the Vedic concept of creation, which has gone into other things as well. Now, like, you know, science people call it like everything is energy, frequency, vibration, okay, which is the same thing. Prashanti na tregon që i gjithë universi është krijuar nga një apo nga një qenie hyjnore që quhet Brahma. Ka dhe qenie të tjera hyjnore, por për sa i përket diturisë së Vedave apo jo, dhe kur ai krijoi universin, e gjithë e krijoi universin, si më thënë, nëpërmjet si më thënë, të folurës, apo jo, frekuenca, edhe folura dhe gjua është vibrim, vibracion, frekuencë, energji, tingull. Edhe Prashanti na tregon shumë bukur që e folura krijoi gjithë univers, pra zëri. Ashtu si kemi në shqip zani, zuni, fjala filloi, apo jo, dhe Prashanti thotë që word është fjalë, për shembull në anglisht, dhe world është në anglisht që do thotë botë, pra fjala dhe bota. Pra kemi një lë që do thotë një rrotullim, si më thënë, një vibrim ose një lëvizje, si më thënë, që krijimin e gjithë botës, edhe shkencëtarët në ditët e sotme këtë gjë e quajnë apo jo, vibracionet, energjia e folura. Pra ka qenë një qenie hyjnore që krijoi botën. But peace, they say who created it, like is Brahma or like in Vedic wisdom. Universe, yes, it's called Brahma. It's created by a being called Brahma, and it's created by a sound. And when the sound goes into a code, which it becomes a code, then it becomes a language. Just like we have languages in the computers now, okay, software languages. Okay, they are codes. Same way, and those sonic codes are called language, and those sonic codes are in a language which is now called Sanskrit. Prashanti na thotë ja një sekondë, tregon që bota është krijuar pra
bota, pra universi, mand në sanskritisht do të thotë dhe ves, pra veza ose universi, e parasysh. Po. Dhe e krijua pra me kode zëri, tingulli, të cilat kanë krijuar të gjithë gjuhët, si më thënë, të botës. Ose rrënja e gjithë gjuhëve të botës është pikërisht kodi i tij. Po, edhe kjo botë, çfarë gjuhë, me kë gjuhë ngjason e folura e parë e botës? Kush nga gjuhët e botës sot i përshtatet më shumë? I afrohet më shumë? Which kind of language in today's age, like what language is the closest to this codes, these sonic codes? Is it Sanskrit? Yeah, that is Sanskrit. Just think of it as song. Sanskrit is a language which this code is in, which is like, in software there's a thing called Unix, which is the base operating system of different things. So Sanskrit is like the base operating system. Like you have to think of language as like song, and sound as song. Like there are different songs which produce different effects. If you have this song, it creates that. One song can create tree, one song can create a bird, one song can create. So there are different songs which are creating this world, this universe. Prashanti po në tregon që apo jo gjuha sanskrite është më e ngjashme me këtë gjuhën hynore dhe sigurisht ti që u merret me këto gjëra, sanskritishtja dhe shqipja janë shumë të ngjashme. Okej, pra e kuptojnë që dhe shqipja është krejtësisht apo edhe vedat e tregojnë që gjuha shqipe është krejtësisht hynore. Prashanti tregon që në fillim u krijua kjo gjuhë që do të thotë tingui. Pra tingui. Tingui do të thënë çdo gjuhë thot Prashanti është si një këngë. Po. Apo jo? Po. Dhe pra sistemi operimit bazë, që përmbledh të gjitha gjuhët e botës, si më thënë, është pikërisht kjo gjuha e hynist, apo jo? Në këtë rast Brahmas. Dhe është gjuha sanskrite sigurisht, por çdo gjuhë është një këngë e cila çdo këngë, për shembull edhe kafshët kanë gjuhën e tyre, ne njerëzit kemi këtu. Prashanti thotë biles dhe botët e tjera të universit kanë gjuhët e tyre. Apo jo? Sepse çdo gjuhë tregon apo jo një krijim, çdo që të jetë, Prashanti tregon bukur që çdo këngë, çdo gjuhë, çdo fjalë krijon botën ose krijon gjërat materiale që ne shikojmë. E kuptoj. Por ndërkohë që mund t'i bëjmë një pyetje tjetër, çfarë janë karma dhe e folura jon, a krijon karma? Po, bukur, shumë bukur. Meqense ai i di dhe sanskritishtën, anglishtën dhe shumë gjuhë të tjera. Dhe meqense edhe sanskritishtja është, sipas Petrozhejit, është gjuha më e ngjashme nga të gjitha gjuhët e tjera të botës që ngjan me shqipen, shqipja dhe sanskritishtja. Atëherë mund na shpjegoj. Mund ta pyesësh zotin Prashant. Gjuha shqipe apo jo është sanskritishtja për shembull quhet gjuhë e vdekur, nuk flitet në ditët e sotme, ndërsa shqipja flitet. Po. Pra neve, si më thënë, flasim sanskritisht, flasim gjuhën hynore. Prandaj ne shqiptarët kemi këtë privilegj. Dhe kemi të vetmin privilegj ose të vetë gjë pozitive që na kanë ngelur që flasim shqip. Të vetmja gjë pozitive, pikërisht. Sepse na i shkatruan të gjitha. Po mund t'ja bësh pyetjen Prashant, shkojmë çfarë thotë. Aristotel wants to know about karma and the way we speak or the words we say. Do we create bad karmas? What is this connection? Right. Yeah. Yes, there is a connection. The thing is, what a being is speaking, it creates a vibration. Okay, and that vibration will affect their selves and their future as well. So what sound you're making, what is the content of that sound, what it means, what it is saying, everything is also karma. So speech is karma. Okay, and for a human being, it is one of the most important karma because that's what separates human beings from animals. Like human beings have the facility of speech more than animals. So for human beings, that's a very big karma, like what they're saying and what they're not saying. So it's an action. So it is a very big action. So yeah, and it is creating your future, what you're saying. Prashanti tregon që kur një qenie flet, sa herë që flet, e zëri e folura fjalët janë vibracione, apo jo siç thamë më përpara. Dhe në fakt e folura jon krijon vibracione që krijon në fakt, krijon materien, si më thënë, krijon të ardhmen tënde. Krijon karmat, pra karmat mira apo karmat këqija. Dhe në sanskritisht
Karma do thot me kry. Po. K-A-R-M-A do thot me krye diçka, për krye një veprim. Ato që kemi kryer në përpara, apo jo, do t'i vinë pasojat tani. Dhe në fakt e folura është dikon shumë te kamera. Karma quhet pra një veprim, edhe kur flet ti quhet veprim, llogaritet nga universi si një veprim. Dhe njerëzit përdorin për ditë të folurën. Dhe në fakt nuk e dinë që mund të krijojnë edhe karma të këqija, kur flasin për shumë fjalët e gabuara apo jo ligjet hyjnore etj. Prashanti tregon që neve njerëzit ndahemi, si më thënë, nga kafshët apo jo në këtë botë, ose dallohemi nga e folura. Kemi këtë privilegjin shumë të madh, sepse mund të apo ndërtosh fjalit, apo jo mund të flasësh për shembull parimet e pastra ose ligjet hyjnore, dhe mund të ndërtojmë karma të mira. Pra, ndërsa kafshët nuk mund të pastrojnë karmat e tyre. Ne në fakt dhe me të folur mund të djegim karmat e këqija. Pra, krijohet karma në të folur është shumë më saktë. Po mirë, meqense ne shqiptarët e kemi këtë frazën kur një njeri vdes ndroi jetë. Kur themi ndroi jetë, do të thënë që jeta vazhdon, çfarë di Prashanti të na shpjegoj për këtë gjë, për ndryshimin e jetës dhe për jetët e kaluara, meqense ju përmendët edhe përpara, çfarë ndodh me jetët njerëzore? Sa jetë njerëzore mund të ketë që vinë, e ikin, e edhe ripërsëriten, dhe çfarë ndodh gjatë përsëritjes së jetës? Okay, reincarnation can be any amount. Like a being can take birth on earth any amount of times if they don't pass the school. It's like you're in class, a certain class, school, class 1 to 12 in school. And if you don't pass those classes, you'll have to take them classes again and again and again and again until you pass. So reincarnation can be any amount of times. There's no fixed number to this. Prashanti nga thotë që reinkarnacioni ke dëgjuar rimeshërimi apo jo? Aristotel ekziston sigurisht dhe njeriu mund të ketë shumë jetë në këtë botë ku jemi në tokë. Prashanti thotë që reinkarnacioni, rimeshërimi ekziston dhe neve mund të rikthehemi në këtë botë shumë herë, nuk ka një numër fiks se sa herë mund të rikthehemi, sepse jemi të mbyllur në ciklin lindje-vdekje, dhe shkolla, toka këtu konsiderohet kjo bota konsiderohet si një shkollë. Domethënë ti, nëse nuk e kalon këtë provimin këtu, e zën në këtë jetë, pas vdekjes do kthehet prap, apo jo shpirti do futet në një trup tjetër, dhe ti do të kesh një jetë tjetër derisa ti mësosh mësimet që duhet kaluar, pra provimet. Pra, provimet që duhet kalojmë në këtë jetë, nëse realizojmë këtë gjë, i mësojmë, si më thënë mësimet, atëherë neve mund të dalim nga cikli i lindjeve vdekje, që quhet ndryshe cikli i vuajtjeve. Të gjitha veprimet negative për të shkuar në një botë më të mirë. Të gjitha veprimet negative që njerëzit bëjnë në këtë jetë do t'i paguajnë një ditë duke u rimishëruar dhe duke u kthyer prapë në e para derisa t'i rregullojnë, t'i riparojnë këto gabime, mendon juve? Po, djegja e karmave. Djegja e karmave. Dhe në momentin që, dakord, pas një numri cikli, dikush i rikuperon, çfarë ndodh më tej? Me ata që i kanë mbaruar dhe i kanë rikuperuar, apo bashkohen bën një me Zotin? Si është parashikimi? Po, shumë pyetje e bukur. Aristotle is asking now, like, if we like take off our karmas and we learn the school rules of this world, what if we manage to pass? Where do we go, or what happens with us? Like, okay, because inside of this physical body, you have a spirit body, and the spirit body goes to a higher realm if you pass this exam of earth. And that higher realm, there are many higher realms in 7 more higher realms in Vedic. The first one, which is main higher realm above us, is called heaven, Swarg. Okay, so we go to Swarg, and there is no birth or death in that realm. Okay, there is no cycle of birth and death out there. So we are out of this cycle of birth and death. Like on earth, we have the cycle of birth, you grow up and then you die, and then all of this cycle is not there. You're always in the same way, all the time. Like it's the same situation. Like, and there is no disease, there is no death. There are a lot of things which are different from the earth in that way. Po Prashanti ta tregon që brenda trupit ton, kemi trupat të tjerë që quhet shpirti, po të mbledhës të gjitha, ose kemi shpirtin brenda apo jo?
Po e Në normal. qoftë se në këtë jetë neve kemi djegur karmat ose mësojmë këto gjërat, siç sqarove edhe ti, atëherë është e mundur të shkohet në një botë tjetër, sepse dituria Vedave sqaron shumë bukur. Dituria Vedave thotë që toka, apo jo, dhe është e sheshtë, sipas diturisë së Vedave, kemi 7 planet e ekzistencës sipër, plane dhe ato të sheshta janë. Po. Dhe 7 planet e ekzistencës poshtë. Në rregull? Dhe në qoftë se kalon, domethënë mësove mësimet, i pastron karmat, e kalon këtë këtu, atëherë mund të shkosh në një plan tjetër këtu, edhe te dyta quhet zvarg, domethënë quhet në gjuhën popullore parajs ose xhenet që quhen ta Muslimanët, po. në fe ose Po apo të jo. fe muslimanë. Dhe aty në këtë botë nëse futesh, për shembull neve që jemi të mbërthyer në këtë ciklin lindje vdekje nuk kemi të drejtë të shkojmë atje. Sepse duhet pastrohesh, ka shumë kushte. Dhe nëse pastrohesh, aty në këtë parajs ose nuk ka më vdekje, domethënë. Aty nuk ka vdekje, aty nuk ka smundje, aty nuk ka mashtrime, nuk ka gjëra që ka në këtë botë. Paka shumë si në komunizëm. Dhe njeriu prandaj lind në tokë për të mësuar se si të shkojë aty. E kuptoj. Mirë, do shkojmë tani edhe tek një pyetje tjetër që kemi përgatitur këtu. Shikojmë së fundmi shkatrime natyrore, dëme të ndryshme, tërmete, nuk e di, edhe shumë probleme të tjera me njerëzim në tokë. Çfarë po ndodh dhe si mund të parashikoj çfarë, meqense është dhe astrolog, domethënë Prashanti, si e parashikon dhe çfarë mendon për 2023-in të paktën dhe për vijimin, çfarë do të ndodhi me njerëzimin? Right. The thing is, like the world as a whole, the people who are on Earth right now, the human beings, they are going on a wrong path for a long time. And all the negative actions have added up. And things cannot go on forward like this. Life on Earth cannot go on forward like this, in the way it is meant to. So, nature and divine have taken a decision to clear things up, to do a reset, to do a change as a whole. So when that decision has been taken, so then these things will happen, so that people will know that this is not the way to live on Earth, and this is not the way human beings are supposed to be. So that's why all this is happening, and it will keep on happening until the whole cleaning, like you can consider it like, you clean a house, like this cleaning happens, and then the world starts new, afresh, with the right attitudes, the right actions, and human beings start on Earth in the right way after the cleansing. Aristotel, Prashanti na tregon që kjo bota apo jo tani jemi shumë keq. Domethënë sjellja e njerëzve në përgjithësi është shumë e gabuar. Kjo do thotë që universi, natyra, hynia apo Zoti është duke marrë masa. Po. Ka ardhur epoka e gjykimit, si më thënë. Dhe sepse njerëzit kanë kryer gjëra, veprime kundra, domethënë ligjeve hyjnore ose kundra hynisë, kundra Zotit, është mbaruar kupa. Ka arritur aq shumë sa që tani nuk mund të vazhdohet më kështu, dhe Prashant TriVedi na tregon që natyra dhe hynia do ta pastrojnë tani këto gjëra, dhe prandaj kanë filluar shkatrimet natyrore, kanë filluar qyshkur në fakt, po tani do shtojnë shumë. Është e vendosur kjo gjë. Po çfarë kanë dhe njerëzit e pafajshëm në fundit? Apo trashëgojnë karmat e prindërve të tyre? Në qoftë se njeriu do ketë më shumë shkatrime natyrore, thot Prashanti, sepse qersa njerëzit të fillojnë të ndrojnë, të mësojnë mënyrën e të jetuarit të dur, domethënë do të mësojnë qëndërzimin, do të mësojnë të folurën e dur nga qendra e gojës, do të lidhen me Zotin ose me hynin, me natyrën, do të kenë sjelljen e dur, do të kenë dituri. Mirë, për qëndërzimin ne do flasim në pjesën e dytë të emisionit, që do të jemi bashkë pasi të mbarojmë pyetjet me zotin Prashant. No, in Albania, it's Albanian TV, and they are so interested to know what is going to happen, like about disasters, or is it like how it is in Albania, the situation? What do you think? Everything depends on what decision people take. If people start going on the right direction in any country, in Albania or any other country, if people start going on the right direction, then less will happen. Because point is correction. Point is everything has to be corrected. Okay, so it is in the hands of people to go on the right path. Okay, so when people start going on the right path in any part of the world, there less will happen. And
wherever people keep on going in the wrong path, more will happen. So that's what the future is going to be. And nothing is going to stop until it happens fully. This is not going to stop until everything is done. The change is happened fully everywhere on earth. Prashanti na tregon që në fakt tregon temë shumë e rëndësishme kjo që po flasim. Po? Derisa njerëzit të fillojnë të ndryshojnë, pra shkatrimet natyrore do vazhdojnë, qoftë në Shqipëri, qoftë në vende të tjera. Varet nga njeriu. Nëse njeriu tani bën gjëra të dhura, domethënë merr dituri të saktë dhe vepron sipas diturisë së saktë të lidhjes, domethënë me Zotin, ose pra ka shumë gjëra ti di që unë merrem me këto gjëra me ti. Po mirë, po ku ti gjejnë njerëzit këto dituri, sepse tregojnë ligjet hyjnore të tjera që do të sqarojnë, por Prashanti tani na thotë që varet nga njeriu vet. Po? Njerëzit e vendosin. Pra natyra është thjesht reflektim ose shkatrimi natyror reflektim i gjërave që njerëzit bëjnë vetë. Mendimit të brendshëm dhe veprimit të brendshëm. Njerëzit të ndryshojnë. Pra, reflektimi i veprimit dhe mendimit të brendshëm është përballja që do kenë njerëzit me fatin e tyre. Jo mendimit, veprimit. Veprimit, po. Mendimi sepse mendja e njerëzit mund të ndikohet edhe nga gjëra të tjera, nga planetët, nga shumë gjëra të tjera. Por veprimi është ai që vendos. Pastron karmat. Mirë, edhe një pyetje tjetër do të bëja unë për zotin Prashant. Ne shqiptarët kemi filluar të mendojmë së fundmi që vdekja e Krishtit është një simbol i humbjes së drejtësisë dhe sundimit që shqiptarët i kanë bërë këtij planeti, kësaj bote që jemi, dhe ndryshimi i një sistemi ku kjo botë u fut në rëmuj, u fut në kolaps, u fut në padrejtësi, u fut në paudhësi, pasi deri në momentin kur të partë e shqiptarëve sundonin këtë botë, kishte drejtësi, nuk kishte sklavëri, nuk njihej pabarazia dhe ishin të gjitha të drejtat e barabarta të njerëzve. Madje dhe predikimi i ngjalljes së Krishtit do thotë kur shqiptarët të vinë përsëri të marrin pushtetin që të drejtojnë me drejtësi, do të rikthehet përsëri paqja e kështu me radhë. Çfarë mendon Prashanti për këtë gjë? You know that Jesus after the Jesus death they say that of course it's just not literally, but you know, like the righteousness. He's talking about the righteousness, like ancient Albanian. They were like more about the righteous. They were doing like right actions. Like, what is? How can? Is this true? First of all, that you know, as for example, it's a Christian. They say reviving of the Jesus and. Like, is it going to come a peace? Is it going to come, or how is it? Like righteousness, like righteousness is the overall thing. There is a universe, right? So the universe has its own rules. Okay. So first, human beings are supposed to know these rules. Okay. And then, if you are a human being on Earth in this universe, then you have to know the rules of Earth as a human being, what are you supposed to do out here? So those rules are there in the Vedic tradition the most. In the Vedic, the whole full rules are there. In the modern religions, there are little parts of those things there, not the full thing. In the Vedic thing, the full thing is there. What are we supposed to do? What is human supposed to do on earth? What is righteousness for a human being? And all of those principles are there in the Vedic thing as a whole. The like religions which have come in last 2,000 years or 3,000 years, they have very little few aspects of that. They are not complete. Okay, so the whole thing, revival will happen in a way which is the like real religion, which is from time, beginning of time, which is like when the universe started. To when that religion will come back. That it's called Vedic Sanatan, and it will come back. You know, and that will teach people what righteousness is. That is the thing which will tell human beings what righteousness really is, you know. So it will be a revival of that, Vedic Sanatan, after this. Prashanti na tregon që ndërsa universi u krijua, ka patur ligje hyjnore, pra rregulla, qoftë edhe se si lëviz hëna apo si lëviz dhe pra rregullat hyjnore. Dhe janë të përhershme, pra janë fjalët e Zotit, si më thënë, ose fjalët hyjnore. Dhe nuk po them për ligjet njerëzore. Pra ligjet hyjnore, domethënë rregullat hyjnore dhe nëse për shembull edhe po të jetojmë në tokë, ka rregulla këtu apo jo. Por këto rregullat nuk i bëjnë të ditur në njerëzve normal.
Dhe kur I thyem këto rregullat, këto ligjet hyjnore, ne kryejm karma të këqija, që do thotë Çdo vuajtje dhe kush dhimbje më pas. e di vetë për brenda Vet, kur thot bën mirë dhe kur Prashanti, bën keq. vet për shembull kanë dituria vedave për cilën Prashanti tregon, bëhet fjalë përpara se të krijoheshin fet. Pra 5000 vjeçare e më tutje. Si më thënë, dituria vet, edhe shqipja është dituria vedave. Prandaj është dhe hynore. Okej? Pra atëherë për shembull dituria vedave tregon flet mbi drejtësinë. Flet tamam për mbi drejtësinë, domethënë paqen, që sundoj drejtësia, ashtu siç pak shumë fare, për shembull ka krishterizmi që përmend, jo po ardhja e Krishtit, pra ngjënia hynore, që do sjelli ligjet hynore etj. Pra, fet kanë të pak të vërteta, ndërsa dituria vedave për cilën po flasim është komplet e tërë, me detaje biles. Aty tregon, sipas diturisë të vedave tregon që do të ringjallet, okay? Dituria hynore, si më thënë, ringjallja e Krishtit sipas krishterëve, për shembull. Ose dhe muslimanët gjithë e kanë, do ardhja e profetit etj. Të gjithë fetë thonë pak a shumë të njëjtën gjë, por pak të ngatruara, që njerëzit tamam mos I marrin vesh. Ringjallja e kësaj quhet Vedic Sanatam, domethënë njerëzit ringjallja e diturisë hynore, që do t'i mësoj njerëzve tamam rregullat hynore, që ato të kryen rregullat hynore dhe të kenë karma të mira, paqe, drejtësi, lumturi, jo dhimbje, madje nëse njerëzit I kryen ligjet hynore, domethënë veprojnë sipas rregullave hynore, okay, që është kodi E sipas algoritmit simbolik, për ata që e dinë. Pra në praktik, në mënyrë që njerëzit I kryen këto dhe mund të dalin nga cikli I lindjeve, vdekjeve, mund të dalin nga dhimbjet, nga vuajtjet edhe gjithçka. Pikërisht për këtë flet dituria vedave për tregon të tërën, tërësishëm. Edhe në këtë mënyrë, gjithashtu nëse njeriu kryen rregullat hynore, atëherë natyra dhe hynia do t'i japin lumturi, nuk do ketë shkatrime natyrore, vuajtje etj. Morëm një përgjigje pak tangente, por nuk na shpjegoi për mënyrën se a ka qenë kështu siç e mendojmë ne, që të parët e shqiptarëve kanë drejtuar këtë botë me drejtësi dhe barazi dhe ju shmar pushteti, dhe në momentin që ju shmar pushteti ka dalë dhe teoria e vdekjes së Krishtit. Dhe teoria tjetër e ringjalljes së Krishtit do të jetë kur shqiptarët të marrin përsëri këtë drejtim që të drejtojnë me barazi, me besë edhe me besnikëri njerëzimin në një harmoni të plotë me njëri tjetrin. Për çfarë kohe po flet, sepse krishterizmi është thjesht 2000 vite. Po flasim pikërisht për ato kohë, po flasim kohë kur pas Aleksandrit të Madh çdo gjë mori ta të pjetën në trojet tona. U ndanë shumë gjëra, u bën shumë troje, u përçan njerëzia, filluan gjuhët të ngatroheshin e kështu me radhë. Dhe ke fjalën që a do vi kjo kohë tani, apo jo, që njerëzit kthehen siç ishin shqiptarët e lashtë. Shiko, ne dim historinë e kombit dhe popullit shqiptar, edhe ju e dini. Atëherë, dim që në lashtësi të parët tanë kanë sunduar me besë, me drejtësi, po, pa mbajtur sklever, pa bërë pa barazira, apo pa shfrytëzuar dikë tjetër në dobi të vetë. Çdo kush që ishte mbret edhe mund të punonte, ishte edhe punëtor I baçës së tij, po ishte edhe mbret, bie fjala. Siç që Genti dikur. Apo të tjera histori që tregojnë një jetë të barabartë në komunitet, të gjitha këto që ne quajmë amfiteatro, që janë parlamentet tona të dikurshme, mblidheshin njerëzit e zonës, se ka kaq shumë amfiteatro afër, sa që çdo zonë kishte parlamentin e vet, ku vet ishte parlamentar, vet ishte bujk, vet ishte fermer e kështu me radhë. Pra, në një farë mënyrë, kjo drejtësi e shikojmë qartë që ka humbur. Dhe a mund të kthehet kjo drejtësi nëse historia I shkruhet ashtu siç ka qenë dhe roli shqiptarëve vete përsëri në vendin ku ka qenë më përpara? A beson se do të kthehet përsëri duke bërë që të ringjallet përsëri Krishti? He is saying that I mean it was a long history, it's kind of history question, but do you believe, like at least for us Albanians, or of course for everyone in the world, but you know, in Albania, like before, the kings were in another way, not like the politicians today, or you know, the kings were like, they were like with people, righteousness was there. There are so many amphitheaters, which is like the places where, especially Aristotel is in the south, there are many. Is it going to come back, like the reviving of this? Yes. Is this the last question for now? Po, pyetja e fundit. Yes, it is the last question. Sorry. Okay.
Yes, yes. The thing is, the king system, all of that was the Vedic system. It was all over the same system, and it was a righteous system of governance, and kings were there, and that will come back. That will come back. It'll be none of these crazy modern systems which are there to create confusion and craziness. They will not be there. None of these systems. The old king style system of righteousness will come back, and people will automatically be doing right. All beings will be doing right. Human beings will be doing right actions themselves, so they don't need much governance anyways in that way, because they will all have compass by themselves for righteousness. So it will be a proper real system, which is what was meant to be, which was there in the past, and it will come back again in Albania and everywhere in the world. Po, Afrodita? Po, na tregoi edhe shumë përgjigje mirë pozitive. Në fakt, Po? Prashanti na tregon që sistemi i qeverisjes së lashtë, për cilin të përflet që mbretërit edhe në Shqipëri kishin Kenti, apo jo, Aleksandri i Madhi gjithë to, në gjuhën shqipe, por kjo sistem ose kjo sistem që në fakt quhet sistem vedik, edhe në Shqipëri, sistemi Vedave nuk ishte në Indi. Është gabim. Nuk është vetëm në Indi ose kështu, është për gjithë botën. Është për gjithë botën, po. Pavarësisht se ata e kanë studiuar dhe e trashëgojnë në harmoni me natyrën dhe rinin. Kjo kohë, ky sistem, thot Prashanti, do të rikthehet. Po. Prandaj tani janë duke pastruar, do pastrojnë këto. Tani do pastrojnë mirë nga natyra dhe rinia, sepse fuqia tani është e rinisë dhe natyrës. Dhe do të rikthehet dhe njerëzit dhe ai që qeverit do të jetë më në harmoni me njerëzit. Dhe në fakt ai thot një gjë shumë bukur Prashanti, që njerëzit në fakt s'do kenë nevojë fare për, si më thënë, qeveritar, sepse shumë një familje do ketë të ardhurat e veta, nuk do jetë më i varur nga një pushtetar. Pra do jetë në një harmoni shumë të madhe. Njerëzit do mësojnë drejtësinë, pra çfarë është? Drejtësia është ligjet hyjnore. Në qoftë se ti njeh ligjet hyjnore, pra jemi një me natyrën dhe hyjnin, nuk ke nevojë për një drejtues, për dikush që të drejtojë, se më thënë gabim. Ky sistem, thot Prashanti, do vi edhe në Shqipëri, edhe në vende tjera. Biles Shqipëri më duket do vi pak më shpejt. Pra, nuk e diskutoja këtë gjë, që do vinte më shpejt dhe do vi koha kur shqiptarët të marrin përsëri fatin në duart e tyre, ashtu siç ka qenë edhe më parë. Mirë, meqense ne kohën e rezervuam dhe meqense Prashanti ka kohën shumë të çmuar, ne falenderojmë që ishte pjesë e kësaj interviste. Sigurisht që do të kemi mundësinë të ardhmen, nëse do ketë kohë dhe Prashanti, të jemi përsëri në pyetje të tjera, në intervista të tjera, por ne në pjesën e dytë do të vazhdojmë dhe së bashku Afrodita. Kështu që falenderoj nga ana ime dhe nga ana e shikuesve të Alpo Televizion Prashantin për këtë intervistë, dhe ne do të vazhdojmë në pjesën e dytë të emisionit edhe së bashku me intervistën tonë. Aristotel is saying that he is so very, very grateful that you use your time to come here and to answer these questions. It's very kind of you, and he hopes next time maybe we can do a little bit more and stuff. But he will continue with me now. We're going to talk about more. My pleasure, my pleasure. You carry on, carry on. Can I see a email, thot Prashanti? Shumë faleminderit. Edhe e shef që di shqip se Prashanti ka qenë në Shqipëri. Shumë mirë, ju urojmë gjithë të mirat dhe sa më fate mbarësi sjellët edhe për të tjerët në parashkimet e tij. Ne do të vazhdojmë së bashku Afrodita në pjesën e dytë, e falenderojmë Prashantin, bëjmë një hapësirë të vogël, një pushim të vogël dhe do të kthehemi përsëri në studio.